Oh. How you doing? Olha. Olha, olha, olha. Kërë Na e luat ballë. Na pak. A jam mirë me shëndet? Mirë jam shumë. Mirë. Familja. Gjithë shënoshë mirë. Inshallah dhe punë mirë. Po inshallah. Lokja, Lokja u bo ma e famshme se kabineti jem. Janë kurshi, bre. Unë ti du pesë e ditë që e dalë ti për burgu ke folë. Po. Po më harru edhe du se me të pas gjallë të jemi. Albin, unë jam edhe një farë në dusje, Oh. e rregull. Këto jam marrë. E kom lexu që aty edhe Skënderbeu që ato që është e trash, po, krejt. Edhe jem dalje bull kom kajt. Për Skënderbeu të thashë, a ke menu që bas 500 vjetë e kanë dikush për tipës. Edhe fola edhe kajta për të. Po vallahi, e majtë e kryt, edhe ti të kom atit e kryt. Po lut na vol, vallah. Jo për interes, po për ven, për krejt, për tmerimet që i kom përjetu të në jetën, pej Serbie, Allah, që ka pas familja jeme, që që më rritur në, e ashtu, po më lonë. Vjerzit nuk po di, dhuratën qikës, diçka i kom. Oh. Oh, Inshallah, faleminderit shumë. Edhe i kom mësu, inshallah, i get. Bash, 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 Faleminderit. jem qef. Hajde. E uraj episodin. Duar shumë. Duar, di ku ka më shku, më shumë.